Fatos Bejqnovci është shtetasi i parë i Republikës së Kosovës i cili ka në dorë një pasaport biometrike. Megjithsai ende nuk mund të udhëtoj pa viza, Fatosi shpreson se dita e lirisë së lëvizjes do të vijë shumë shpejt edhe për të. Po me qenë se pjesa teknike veç ka përfundu, besoj që shumë shpejt do të lëvizim ndryshëm. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi në ceremoninë e shpërndarjes së pasaportave të para biometrike theksoi se kjo është një shenjë që tregon se Kosova do t'i përmbush shumë shpejt edhe kriteret e tjera për liberalizimin e vizave. Me digitalizimin e regjistrit civil dhe lëshimin e pasaportave biometrike, ne tashmë mund të themi që dita kur qytetarët e Republikës së Kosovës mund të lëvizin pa viza do të bëhet një realitet shumë shpejt. Në një ngjarje kaq të veçantë për Kosovën, shtetasit e së cilës nuk mund të udhëtojnë pa viza, nuk munguan edhe emocionet. Ministri i Brendshëm Bajram Rexhepi shpërndau gabimisht pasaportat. Republika e Kosovës është një nga vendet më të izoluara në Europë. Dialogu për liberalizimin e vizave pritet të nisë në dhjetor, por dita për të udhëtuar pa viza duket ende e largët.